Und Mëson drejtën Zakja. Krejtësisht i pakënaq me raportimin e instatit, pasi përveç disa deklaratave të përgjithshme, nuk pash që t'i vijë gishti problemeve kryesore me cilat ndeshet institucioni. Në një vit ushtrimor, kur zhvillohet censusi, ngjarje më të rëndësishme se kjo nuk ka. Për fat keq, drejtoresha nuk na tha ndonjë gjë të qëndrueshme për të mos thënë që nuk tha gjë fare në lidhje me censusin. Censusi një herë në 10 vjet bëhet. Nëse ne nuk raportojmë kryesisht për këtë, pastaj për kë po raportojmë? Për marrëveshjet që lidh institucioni me institucionet e tjera që janë në rutinë punës suaj. Dhe unë desha di nga ju, pse është shtyrë censusi, publikimi i dhënave censusit. Media, nga burimet brëndshme në instat, ka pretenduar që numri shqiptarve që jetojnë këtu është nën 1.7 milion, disa herë thonë nën 1.5 milion. Dhe kjo është arsyeja që është shtyrë censusi. Sepse sikur se tha dhe kolegu, ndërsa herët e tjera censusi është zhvilluar me anketime fizike në letër, këtë radhë është online dhe supozohej që do të duhet dilte në një kohë rekord. Të paktën dhënat kryesore popullsia e Shqipërisë, që në Shqipëri jetojnë kaq milion qytetar. Për më tepër, juve dhe Komisioni Evropian ju kërkoi që të publikoni të dhënat në kohë, në fat, sikur se ishte përcaktuar. Gjë që cilën ju nuk e realizuat, por e shtytë dhe vazhdoni të shtyni. Në mënyrë pa kuptimshme për treguesit kryesor. Prandaj do desha që të kishim një përgjigje serioze në lidhje me këtë çështje. T'ju them drejtën, un kam rastisur të dy herët kur intervistuesit kanë ardhur në familjen time. Herën e parë, na regjistruan, kur erdhën për herën e dytë. Po qa do regjistroni, thash? Po na ka dalë numri ullët, po bëjmë ri regjistrim. Po, ja kjo është përgjigje që mora nga dy anketuset që erdhën në shpinë time. Që të dhënat na kanë dalë tulta dhe po i ri verifikojmë, po bëjmë ri regjistrim. Pra ka i shqetësim të madh në lidhje me këtë çështje, cilët ju duhet të adresoni në mënyrë profesionale. Dhe jo të dëgjojmë demagogjira, siç bëri dje kryeministri, se kjo ka marrë tani një konotacion politik, që kryeministri del edhe thotë që thonë që jemi 1.5 milion në Shqipëri dhe gjatë kohës qeverisë time që kanë largu 1 milion shqiptarë. Atëherë unë kam drejt mendoj që ju për këtë qëllim nuk po i publikoni të dhënat. Edhe do filloni edhe ti ndryshoni ato në mënyrë që ti përshtateni politikës. Përveç censusit, treguesve të censusit, do desha dinja opinionin tuaj. Si ndodh që prodhimi bujqësor bie, s'ka rritje, u bë 2-3 vite që s'ka, për të mos thënë që ka rënje, dektoria ka rënje. Importet e ushqimeve ulen dhe numri turistëve rriten. Ça han këta? Numri shqiptarëve nuk ka rënë, sipas jush. Turistë vinë 10 milion vit, po ça han? Tjetra. Raportohen 10 milion turistë në vit të ardhur për 2023-in. Ne të fjetje 1.3 milion. Si shpjegohet kjo? Çfarë janë këta turistët që azditor nuk janë, po turist orar, nga vinë? Çfarë përbëjnë? Mos ndoshta numrin e turistëve futen edhe këta që kalojnë tranzit në Shqipëri për në Kosovë, për Malzi, dhe ata që prap lënë Shqipërinë nga këto dy vënde? Pasi, si mbas statistikave tuaja, Shqipëria në 100.000 shtretër ka të regjistruar. Si është e mundur me 100.000 shtretër
Të mbajmë ne tani 20 milion, thot, kryeministri për këtë vit, për 2024. Do të çojmë 20 milion. Unë se di si do çohen këto. Sepse këto duan infrastrukturë fizike, këto duan ushqim, këto duan rrugë. Më dhënë do desha di cili është shpjegimi juaj që dhe unë bindem që vërtet është kështu. Pasi na rezulton që në të ardhurat nuk kanë ndonjë rritje të ndjeshme nga ky turizëm kaq i madh. Kto kisha, faleminderit. Çudi e madhe kjo pas keni shkuar te shtëpia e zotit Spau për ta intervistuar dy herë që të shtoni numrin e popullsisë. Jo, pa, po do të thënë, nëse kanë ardhur për herë të dytë. Unë nuk kam 1 milion banorë në shtëpi. Jo, po. Po më thanë që kemi filluar, bëjmë rishikimin. Pra, ju nuk ju kanë gjetur herën e parë dhe pastaj kanë ardhur. Herën e parë gjetur dhe herën e dytë. A kanë ardhur për herë të dytë? Po. Edhe thanë po bëjmë rishikim. Okej. Ai pranoi më, pranoi. E pranoi. Jo. Un them si sistemi ju nuk e ka patur me alert që mund kur shkon ke shtëpia juaj dy herë, imagjino ç'mund të bëhet në shtëpitë tjera pasaj. Nisësi për te humorit. Po si keni kësi situatë kontroll vet. Jo, dëgjoj, nisëm. Të fundajm pak. Nisëm. Arsyetimet cenat. Okej. Tani po ku dy herë ke zoti Spau dhe se kanë gjetë dhe prandaj nuk i kemi nxjerr dhënat. Sepse nuk kemi marr edhe numrin e familjarëve.